Drejtuesit e taksive në kryeqytet protestuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit, duke kërkuar ndërhyrjen e institucioneve për t'i dhënë fund konkurrencës së pandeshme nga taksit e paliçensuara. Ata deklaruan se për të vënë në jetë të drejtat e tyre, nuk do të ndalojnë protestat, ndërsa ftojnë të gjithë taksistët e tjerë t'i bashkohen kësaj proteste. Sa është kjo protesta? T'i harrojmë ato zakat e vogla mendësive të tjerë. Dhe ata që na duan apo nuk na duan, duan të jemi të gjithë bashkë. Sa më shumë të jemi, pjesëmarrja ka dhe forcën e protestës. Sa më shumë të jemi, aq më i fortë është rajoni. Sa më pak të jemi, aq më i vogël është rajoni. Mos harroni gjë. Institucionet i shikojnë protestat. Shkresat që u shojnë bazë atyre, ato e kanë rësimën madhe se protestat. Protesta këte që bënë, na e hapë gojën, na e porajo, që kur të kasëm të tyre hapën. Taksistët e kryeqytetit tregojnë kushtet e vështira me të cilat punojnë, ndërsa thonë se të ardhurat nuk mjaftojnë për të përballuar jetesën. Jemi detyruar të marrim këtë iniciativë për të shërbimizuar shtetin shqiptar ose drejtues të këtij vendi, që bën një vesh shumë i syqor, duke e mbytur informalitetin këtë vend dhe duke mos qenë as pikën e të qenurit shtet, por e drejta ime më merret zvarr. Pa pik interesi, pa pik të qenurit të thonë që ore, po këtë një vend çfarë bëhet? Del tjetri dhe vjen ta vjen taksi dhe punon taksi. Del në hotelet e Tiranës, në gjithë hotelet punojnë taksi. Pra, çfarë do bëjmë ne me këtë vend? Neve jemi njerëzit më të persekutuar taksi i vendit. Unë jam tre veta në familje, edhe pse gruaja bën një punë të vogël, nuk më del esapi. Po ai që është pesë veta në familje, ne jemi shqiptar o të butet o pushtetar. Edhe ne jemi shqiptar, duhet të jetojmë në bi Shqipëri. Prej vitesh shoqatet e taksive ankohen për konkurrencën e pandeshme dhe jo ligjore që ju bëhet atyre nga taksitë e paliçensuara, por asnjë institucion përgjegjës nuk ka vepruar për zhdukjen e këtij fenomeni.